Zoti Gjiknuri, a do të ketë reformë zgjedhore dhe ndryshime në kodin zgjedhor për para zgjedhjet e të vlefshme për këto zgjedhje, apo do të miraton më për para do të jenë vlefshme për zgjedhjet e arshme parlamentare? Në fakt, tashmë që flasim, kemi hyrë në farë në fazën e organizimit zgjedhjeve. Do thot që çdo ndryshim teknik që mund të afektoj këto zgjedhje është pa mundur. Kështu që, për ta bërë qartë dhe publikut, të gjitha ndryshimet që kanë bëjnë me rekomendime dhe ose beodirit, do të jenë të vlefshme për zgjedhjet e arshme parlamentare dhe jo për zgjedhjet vendore, pasi tashmë jemi në fazën e implementimit dhe të organizimit të këtyre zgjedhjeve. Kështu që me pak fjalë kjo është përgjigje ime. Ju jeni të vendosur ta maratoni pa PD-n, nga viti 2001 nuk ka pasur reformë jo konsensuale. Për arsye se Partia Demokratike ka djegur mandatet dhe është tërhequr nga parlamenti dhe aty tashmë ka një grupim tjetër deputetësh që kanë ardhur nga Partia Demokratike dhe LSI-a dhe nisur nga një situatë jo tipike, pasi ata nuk kanë, siç pretendojnë edhe vetë Partia Demokratike, ata nuk i njohin këta si përfaqësues të tyre, kemi një realitet parlamentar dhe një realitet politik. Pikrisht, nisur nga kjo arsye, ne nesër do të bëjmë një amendim punën e Komisionit të Reformës Zgjedhore, pra për te shtyrja së afatit deri në maj, në mënyrë që të adresojmë vetëm rekomendimet teknike për çështjet të organizimit zgjedhjeve, ne do t'i kryejmë një mundësi Partisë Demokratike nëpërmjet një observusi, pra një vëzhgusi special, të atashuar pranë komisionit, i cili ka drejtat plota njësoj si bashkëkryetari. Do të thotë që Partia Demokratike nuk i humb të drejtat e saj, qoftë për të propozuar ndryshime, qoftë për të miratuar ndryshimet që do të bëhen aty. Do të thotë që pavarësisht se janë jashtë kuvendit, kanë një dritare të hapur me të drejta të plota për të komunikuar me majorancën në mënyrë që të kalojnë një kod konsensual. Edhe me të drejtë vetoja? Me të drejtë, me çdo të drejtë që ka sot që flasim, që e ka pasur opozita shqiptare në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Pra që do thotë, siç është shkruar aty, kanë të drejtën e propozimit, të drejtën e kundërshtimit dhe për çështjet të cilat nuk bie dakord, kështu është e formuluar dhe kështu ka qenë dhe parimi që në vitit 2011 ku un kam drejtuar Komisionin e Reformës Zgjedhore të asaj kohe kur PS-ja ishte në opozitë, për çështjet që zbiet dakord, kërkohet opinioni i specializuar të odirit. Pra pak a shumë kjo është formula dhe sa do të qëndrojmë. Me pak fjalë, në çdo kohë që Partia Demokratike vendos të ulet në tavolinë për të ndryshuar kodin zgjedhor, se edhe sikur të kërkojnë zgjedhje parakoshme, në çdo lloj situate do të kërkojnë patjetër ndryshime të kodit zgjedhor dhe Partia Demokratike e ka atë hapësirë. Kështu që ne i bëjmë thirrje ta shfrytëzojmë këtë mundësi që të bashkëpunojmë së bashku për ta çuar përpara të procesit i cili nuk lidhet me qeverisjen, po janë rregullat e lojës për një për zgjedhjet e gjithë pranuar. Ndërkohë juve keni shtrirë dorën opozitës së re në kuvend e cila ka votat. Në rast se deputetët e ri të PD-s dhe LSI-s kanë propozimet e tyre për këtë reformë, duke përfshirë këtu edhe një ndryshim sistemi me listat hapura, do jeni majoranca, do jetë gatshme të marrë në konsiderat? Tashti, realiteti parlamentar patjetër do ketë vendet e tij në Komisionin e Reformës Zgjedhore, sepse në realitet parlamentar, pra tashmë ata zotrojnë mandate dhe përfaqësojnë qoftë vetë vetën qoftë nesër një grupim të caktuar politik të unë nuk mund të parashikoj. Unë e kuptoj që një pjesë e tyre do të kërkojnë edhe çështjet e sistemit. Çështjet e sistemit janë çështje thjesht. Çështjet sistemike do duan një diskutim më të gjerë, janë çështje që duan trajtuar direkt pas zgjedhjeve vendore dhe mandati i këtij komisioni të reformës zgjedhore, po të shikoni, dhe siç e ka miratuar parlamenti është duke u fokusuar vetëm te rekomandimet e audirit, kryesisht për depolitizimin e administratës, rregullimin e barazisë së palëve dhe shumë elementë tjerë teknik që kanë bënë me procese teknike të zgjedhjeve. Çështja sistemike, vota e migrantëve për shembull, që ne kemi pas dëshirë edhe Partia Demokratike e shprehu parimisht dakord, është një çështje që do të diskutohet pas zgjedhjeve vendore, pra në fazën e dytë të reformimit. Çështjet e financimeve të partive politike, çështjet e financimeve të fushatave zgjedhore, elementë që kanë të bëjnë prapë me ndryshime të karakterit thelbësor, do t'i lëmë prapa, nëse do të ketë dëshirë PD-ja, edhe tashi mund t'i adresojmë me përfaqësuesin që ja do të caktojë. Por këto çështje serioze që kanë bënë qoftë në sistemi, qoftë në organizimin më të gjerë të zgjedhjeve, do t'i lëmë pas zgjedhjeve vendore. Tashi do të adresojmë elementet teknikë që fund-fundit dhe Partia Demokratike i kanë nxjerrë si shqetësime, ashtu siç ka pasur edhe Udiri në zgjedhjet e kaluara. Pak a shumë kjo është që doja të thoja. Një saktësim fund se më duket se ku kuptova tjetër gjë tani që po flisnit. Pra ju po thoni që në këto zgjedhje lokale do të hyjmë këto rregulla loje apo mund të ketë modifikime të vogla të rregullave të lojës? Në këto zgjedhje lokale do të hyjmë me këto rregulla të lojës. Nëse Partia Demokratike propozon diçka që mund të ketë efekt edhe të menjëhershëm me këto zgjedhje, ne jemi të gatshëm që të ulemi të diskutojmë, nëse është e mundur dhe nuk impakton
procesin e administrimit, ne jemi të gatshëm të pranojmë. Pra, ajo që duhet t'jap mesazhin e fundit është që pavarësisht se janë jashtë parlamentit, kanë të njëjtat të drejta, dhe dyta, nëse kanë diçka për këto zgjedhje, ne i mirëpresim në mënyrë që t'i miratojmë më njëherë dhe të kryejmë besim tek procesi zgjedhor.